Vllaznia është rikthyer tek fitoreja pas 6 humbjeve në kampionat. Këtë herë ndaj Flamurtarit, ka mjaftuar një gol I shënuar nga Hajdari, që ka dhënë 3 pikë skuadrës shkodrane. Me praninë e tifozërisë shkodrane, skuadra rriti të zhvillonte një lojë mirë, e sigurisht duke realizuar qëllimin kryesor, fitoren. Duke u ndalur tek takimi, ajo e nisi mirë për skuadrën e Vllaznisë, që ishte më vendosur në fushë. Në pjesën e parë, skuadra gjen edhe rrugën e rritjes me Hajdarin dhe të vetmin gol për takimin. Në minutat e para të kësaj pjese, duhet të thënë se drejtuesit e policisë së Shkodrës kanë pasur një përplasje verbale me drejtuesit e skuadrës shkodrane, për shkak se janë lejuar të futeshin në stadium grupimi tifozë të Vllaznit Ultras. Ky moment ka bërë që drejtori I policisë të reagojë ashpër, qoftë me administratorin Eitan Kalamishi, po ashtu edhe me nënkryetarin e bordit Edip Shiroka, që ka sjellë më pas edhe shoqërimin e Shirokës në polici, ku është liruar pas disa minutave. Megjithatë, ky incident nuk ka ndikuar as pak në lojën e skuadrës, ku e cila ka vijuar normalisht duke u mbyllur kështu pjesa e parë në favor të Vllaznisë. Në pjesën e dytë, skuadra mbrohet mirë, ndonëse ndjen edhe presionin e vllonatëve, të cilët kanë kërkuar vazhdimisht barazimin deri në fund të takimit. Të dy ekipet kanë patur raste për të shënuar, por kuqe blut nuk shfrytëzuan ashtu siç duhej disa momente të arta për gol. Në minutat 3 të takimit, Flamurtari shënon edhe golin e barazimit, por që anulohet për pozicion jashtë loje. Kjo bën që skuadra mike të protestojë, por çdo gjë mbyllet dhe skuadra shkodrane fiton. Pas ndeshjes, trajneri Baldo Reneri është faqur shumë emocionuar për këtë sukses, ndërkohë që ai I Vlorës beson tek përmirësimi I rezultateve në ndeshjet e ardhshme. Kjo fitore ishte parashikuar dhe ashtu siç kisha besim kemi patur një mbështetje të madhe të tifozërisë son. Dua të falenderoj futbollistët që bën maksimumin, po ashtu edhe drejtuesit për mbështetjen e tyre. Sigurisht dhe një falendërim I madh shkon për të gjithë tifozët, çka treguan se janë forcëjon më madhe për sa I përket skuadrës. Arritëm fitoren e shumë dëshiruar dhe shpresoj që të vijojmë kështu, pasi kemi dy ndeshje shumë të vështira në transfer ndaj Apolonisë dhe Elbasanit. Ishin në ndeshje që kemi humbur me të vetmin në rast të rrezikshëm që kryon në portën tonë. Natyrisht do të kërkojmë që në takimet e ardhshme të bëjmë maksimumin për të fituar, ndonëse luftuam shumë me Vllaznin. Shpresoj të rikthehemi tek fitore në takimet e ardhshme. Me këtë fitore, Vllaznia arrin të forcojë pozitat e saj duke shkuar në kuotën e 11 pikëve e duke shpresuar që në takimet e ardhshme të ruaj e të rinë pozitive.